Mendoj se është e rëndësishme që Kosova të ketë një qëllim shumë të qartë lidhur me antarësimin në Bashkimin Evropian, që ne të jemi të qartë se çfarë presim nga Kosova. Ne diskutuam kur isha në rajon për zbatimin e drasatutit për asociacionin e komunave me shumicë serbe, edhe ky zbatim do të ishte një hap i madh përpara. Është në interes të Kosovës, than nga Brukseli liderët e Bashkimit Evropian teksa u fol me detaje për të gjitha vendet, madje edhe për shumat e parave që do të jepen për vendet e rajonit. Rënja jashtë procesit të integrimit, ose vonesa në dhënien e statusit si vend kandidat kur Ukraina dhe Moldavia e morën këtë ftesë teksa atje ka një luftë që vijon, ngre disa pikpyetje se çfarë po sheh Europa te Kosova, që edhe pse u sulmua, edhe pse detyrohet të bëjë asociacionin, edhe pse Serbia del gjithmonë kundër Europës, përsëri nuk shihet si pjesë e Bashkimit Evropian, por thjesht si një plotësim i politikave të saj jashtë kufijve të Bashkimit Evropian. Ne do të bisedojmë pikërisht për këtë çështje, pra për progres raportin e Komisionit Evropian, por për Kosovën, dhe se si e sheh dhe përkthen vetë Kosova këtë fakt. Në lidhje të drejtë për drejtë në Skype nga Prishtina, me mua do të bashkohet analisti politik Ertan Muaxhiri. Përshëndet, zoti Muaxhiri. Përshëndet, janë për. Si u panë Kosovë sot kjo lloj ftohtësie nga Brukseli, ku duket sikur jo vetëm kritika dhe dënime merrni, teksa Ukraina për shembull merr ftesa, ndërsa Serbia nga ana tjetër vetëm përgdhelet dhe nuk thuhet asnjë fjalë kundër saj. Po në fakt, raporti i progresit është një fenomen politik shumë i rëndësishëm në Kosovë, sepse është njëra ndër gjërat e pakta për cilat ka një gjithë pranueshmëri. Pra, ekziston një pranim edhe nga ana e pozitës, edhe nga ana e opozitës për ato që thuhen në raportin e progresit, kështu ka qenë me vite të tëra, sepse konsiderohet si një reflektim objektiv i ngjarjeve të vitit të kaluar. Pra, ideja është që nuk ka shumë reagime negative dhe konsiderohet si një orientim i BE-s edhe për vitin e ardhshëm në sa i përket Kosovës. Tash ne jemi mësuar me këtë raportin i cili ndonjëherë ka dhe dozat kompleksit të superioritetit nga BE-a në raport me Kosovën, sepse edhe vetë procesi dialogut është vazhduar dhe pothuajse që 12 vite, procesi i liberalizimit vizave ka qenë më i vështirë, më i komplikuar për Kosovën. Serbia e sulmon Kosovën, ndërsa në anën tjetër Kosova ende mbetet nën masa, nën sankcione. Mirë po, të gjitha këto konsiderohen si dhimbje të rritës, nëse mund t'i quajmë ashtu, të rrugës evropiane të Kosovës. Pra janë obligime të cilat duhet të realizohen nga shteti i Kosovës, nga qeveria e Kosovës, nga institucionet e Kosovës, sepse këto janë kritere pa të cilat nuk mund të shkohet përpara. Është një zhgënjim natyrisht gjithmonë, por jo edhe aq i madh, sepse realisht është pritur një raport i tillë jo edhe shumë vlerësues, pasi edhe realiteti është i tillë, pra nuk ka pas ndonjë zhvillim shumë të madh institucional, është e vërtet, ashtu si që thëtë raporti që ka pas zhvillimet të kufizuara, të limituara në sfera të ndryshme të jetës institucionale dhe shoqërore, por gjithsesi është mirë të merret kjo raport si një orientim dhe si një bazë për korrigjim të veprimeve nga ana e qeverisë të atyre defekteve të cilat janë identifikuar në të. E qartë, po duket se pak ftohtë u treguan sot me Kosovën liderët në Bashkimin Evropian, dhe nga ana tjetër, duket se pavarësisht të gjitha masave që merren ndaj Kosovës, sot është bërë dhe një hap i ri, pra që del një lajm që do të ngrihet një padi nga Kosova për ndaj Serbisë për krimet e luftës që ka bërë dhe për genocidin në Kosovë, pra në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Çfarë zhvillimi i ri është ky në arenën ndërkombëtare sipas jush? Si do të ndikojë? Po, natyrisht do të ketë një ndikim të caktuar, mirë po, për Kosovën aktualisht, alfa dhe omega është procesi i dialogut. Pra, çdo gjë ndërlidhet me procesin e dialogut, edhe në raportin e progresit u tha qartë që e ardhma evropiane e Kosovës varet nga procesi i dialogut dhe të gjitha
elemente tjera, pra edhe çështja e padis, edhe raporti hetues për ngjarjet në Banjsk, edhe çdo gjë tjetër, pra secila edhe antarësimi i Kosovës në institucione ndërkombëtare do të varet nga procesi i dialogut. Procesi i dialogut konsiderohet si shansi më i mirë, mbas edhe i vetëm realist që të shkojmë drejt normalizimit të gjendjes mes Kosovës edhe Serbisë, që do të reflektonte edhe në gjithë rajonin. Pra, edhe presionet e mëdha që janë jo vetëm ndaj Kosovës, po edhe ndaj Serbisë, sepse edhe Serbia u qortua shumë sot në raportin e progresit për të, pra kishte një gjuhë të ashpër e cila nuk ka qenë në raportet e kaluara, dhe ideja është që më në fund e kemi një qëndrim të stabilizuar dhe të uniformuar të BE-s, e cila shkon me idejën e shkopit edhe karotës, pra që të vlerësohen ata që janë konstruktiv dhe të dënohen ata që janë destruktiv. Për fat keq, Kosova i ka bërë disa gabime politike gjatë këtij viti, gjë që ndikoi edhe te masat, mirë po, javëve të fundit, pra kryeministri Kurti i bëri disa veprime pozitive, konstruktive, veçanërisht në vullnetin e tij për ta pranuar asociacionin edhe për të vazhduar me realizimin e marrëveshjeve të Brukselit dhe Ohrit respektivisht, gjë që Serbia nuk e ka bërë. Pra, deri më tani vendosej shenja e barazisë mes Kosovës edhe Serbisë sa i përket mos realizimit të kërkesave të BE-s, mirë po prej dy javëve të kaluara, pra Kosova është në përparësi. Tani presioni është drejt Serbisë edhe Serbia do të jetë ajo e cila domosdoshmërisht do të duhet të bëj kompromise në raport me Kosovën. Do doja që bashkë preknim edhe një pikë tjetër për ta zgjeruar pak panoramën dhe më pas mund të bëjmë edhe një përmbledhje të qëndrimit të vendeve të bashkimit evropian, të liderëve apo edhe të vizitave që kanë pasur në Kosovë së fundmi. Sot kryetari i kuvendit Konjufse ishte në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe tha se për antarësimin e Kosovës në OKB ka pengesa të mëdha që burojnë nga lobimi i Serbisë me ndihmën e Rusisë në arenën ndërkombëtare. Por tha se ne jemi gati për qenë pjesë e organizatës Kombeve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian. Pra një lloj skenari diplomatik ky i Kosovës, teksa në Bruksel Kosova po lihet jashtë. Sikurse ndodhi edhe sot që nuk u përmend për një rekomandim, për një ftesë, për një rrugë të shtruar drejt antarësimit apo qoftë edhe për të nisur kështu rrugën. Po. Po, natyrisht, antarësimi i Kosovës edhe në BE edhe në Kombet e Bashkuara është një ideal, është një mision, mirë po ka pengesa të jashtëzakonshme derisa të arrijet në aspektin konkret një gjë e tillë, dhe të gjitha këto do të fillojnë që të davariten me anë të procesit të dialogut. Pra në momentin kur Kosova dhe Serbia të arrijnë një marrëveshje, atëherë kjo në mënyrë të qartë do të ndikoj edhe tek vendet mosnjohëse të Kosovës, sepse të gjitha ato bazohen në raportet e mira që i kanë me Serbinë, me bashkëpunimet që i kanë me Serbinë. Pra Serbia është ende nuk e ka japë asnjë sinjal se do të heqë dorë nga Kosova. Mirë po edhe ajo di se nuk mund të vazhdoj me këtë tempo përjetësisht. Pra është një kërkesë tashmë edhe zyrtare që Serbia ta njohë edhe de facto Kosovën si një hap mbase edhe për njohjen de jure pas një kohe, mirë po është një realitet drejt të cilit do të shkohet. Tash natyrisht se në Kombet e Bashkuara është Kina dhe Rusia veçanërisht, mirë po të gjitha ato bazohen në raportet e mira që i kanë me Serbinë. Serbia ka raporte kështu emocionale, religioze, politike, të jashtëzakonshme me Rusinë, ka raporte ekonomike shumë të fuqishme me Kinën, edhe natyrisht që edhe Rusia dhe Kina janë kundështare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kundështare politike, dhe Kosova konsiderohet si një lloj protektorati i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe edhe ky është një ndër elementet që janë kundër pra Kosovës, kundër antarësimit të Kosovës në Kombet të Bashkuara. Por ajo çka është me rëndësi është që përveç këtyre ideve dhe strategjive që janë afatgjate,
të ketë edhe taktika, afat shkurte në mënyrë që Kosova të identifikohet si partner kredibil i BE-s edhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për kohën e ardhshme. Pra, është i ka shumë elemente, është çështja e asociacionit, është çështja e përfundimit të marrëveshjes finale mes Kosovës edhe Serbisë, marrëveshjes historike, dhe në këto dy elemente Kosova duhet të jetë 100% konstruktive, natyrisht duke ruajtur interesin e vet, kushtetueshmërinë e vet, mosqenimin e sovranitetit e kështu me radhë, interesat vitale, mirë po në aspektin diplomatik duhet që të bëj edhe kompromise caktuara në mënyrë që të bëj hapin e parë dhe presioni pastaj të dalë tek Serbia. Serbia është në pozitë të vështirë, sepse ajo është ka presione të mëdha, mirë po deri më tani Kosova ka qenë ajo që paradoksalisht në një aspekt ja ka ndihmuar edhe një lloj e ka hiezuar edhe mos konstruktivitetin e Serbisë. Tani, me vetë faktin që Kosova ka filluar të bëjë hapa pozitiv, edhe kjo demagogji e Serbisë del më shumë në pa. Pra, është më e dukshme edhe kjo është një pozicion shumë, shumë i favorshëm për Kosovën. Mund të prodhoj diçka sipas jush takimi i javës së ardhshme në nivel kryenegociatorësh në Bruksel, pasi kemi parë edhe një lloj rezistence të Kosovës për të mos pasur rinisje, po themi të dialogut, derisa të ketë dënim të Serbisë sa i takon situatës së ndodhur në Banjsk. Mendoni që do të shkojë mirë ky takim apo do të jetë thjesht i radhës, do komentohet për një ditë dhe nuk do prodhoj ndoshta asgjë? Po, jemi mësuar me takimet të tila cilat janë vetëm formale, mirë, po para këti takimi, javë në ashme, kësa javë do të zhvillohet një konferencë paqes në Paris, ku do tjetë edhe kryeministri Kurti edhe presidenti Vučić, dhe ka indikacione se në base edhe mund të ketë ndonjë takim mes tyre, kështu që nën insistimin, nën idene presidentit Macron, kështu që besoj që edhe kjo do tjetë një sinjal fuqizues për të dy liderët, për interesimin që ka Evropa, veçanërisht një shtet shumë i fuqishëm si që është Franca, në mënyrë që të vazhdohet ideja e hapave konkret. Natyrisht që takimi i javës së ardhshme mes dy kryenegociatorëve do të jetë në vazhdim e idesë për asociacionin, e pranimit të kryeministit Kurti dhe gjithsesi presionin do tjetë në mbi kryenegociatorin serb, sepse tani do të kërkohet nga ai që të ketë edhe zotime konkrete. Tani një element tjetër është çështja e zgjedhjeve në katër komunat serb të Veriut, në katër komunat me shumicë serbe, pra. Dhe edhe ajo do të jetë një temë e rëndësishme. Mirë po ashtu edhe tash dje dhe sot ka filluar një proces shumë intenziv i targave, gjë që ka qenë një problem shumë i madh, sepse serbët kam pas targa vetëm të Serbisë dhe tani po i konvertojnë targat nga ato të Serbisë në të Kosovës, gjë që është edhe një element identitar i pranimit të shtetit Kosovës dhe kjo sigurisht që po bëhet edhe me insistimin e Beogradit zyrtar. Pra, ka shumë indikacione që presionet amerikane dhe evropiane kanë filluar që të kenë edhe efekte pozitive në teren dhe gjëja më e mirë do të ishte që kjo të vazhdonte. Pra, sipas jush duhet besuar presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në momentin që thotë se ne mbajtëm fjalën, po i bëjmë Serbisë presion që ta njohë de facto Kosovën, sikur se tha në takimin që pati në Serbisë fundmi, që bëri dhe turin balkanik në Ballkanin Perëndimor. Sepse kemi parë që njohja de facto e Kosovës nuk është shpesh në diskursin e tyre. Absolutisht, kjo ka qenë hera parë që një zyrtare e BE-s e ka përmend në mënyrë eksplicite tokfjalëshin njohje de facto, edhe ishte qëndrimi për bashkët i Macron, Scholz edhe Meloni që e përmendëm këtë, pra nga Kosova u kërkua
themelimi i asociacionit, nga Serbia njohja de facto, pra ky është një hap, kjo është një etap krejtësisht e re, sepse ne e dim si funksionon BE-ja, pra ka shumë interesa, ka shumë problematika deri sa të arrihet një qëndrim i unifikuar, sepse ka edhe interesa të ndryshme, ka qëndrime, ka lobime të shumta dhe gjithmonë ka pas probleme për të arrit një zëshmëri, pra që të flitet me një zë në mënyrë konkrete. Deklarata e tre liderëve europian ishte jashtëzakonisht pozitive, sepse për herë të parë u përfshin në diskursin publik, në sferën publike edhe ideja e njohjes formal, pra njohjes de facto nga Serbia që është një hap drejt e njohjes de jure, pra mjafton sa për fillim që edhe në diskursin serb, edhe në media serb, edhe Vučići të filloj të apërmend këtë, sepse gradualisht do të filloj edhe të normalizohet kjo gjë në veshët e qytetarëve serb, dhe pastaj edhe Vučići do të ketë shumë më lehtë që të bëj kompromise, sepse edhe ajo është në pozitë jashtëzakonisht të vështirë, ka politikë të ashpër, djatiste, ekstremiste në Serbi, bile Vučićin do njerë konsiderohet si shumë i butë në raport me Kosovën, sepse ka edhe parti politike në kuvendin e Serbisë që kërkojnë që prap ushtria të kthehet në Kosovë kështu me radhë, dhe ideja është që ky element pra ishte shumë pozitiv në mënyrë që të kemi një lloj ndryshimi të diskursit publik, që të flitet edhe në media serbe kjo gjë, që të filloj edhe një lloj të mësuarit me idenë se Kosova gradualisht do të largohet edhe de jure nga Serbia. Presidenti Vučić e din këtë sakt, ai nuk ka iluzione, mirë po i duhet sa për efekte politike, sa për efekte populiste, tash i ka dhe zgjedhjet me datën 17 dhjetor dhe natyrisht që duhet që ta energjizoj edhe atë pjesë të elektoratit që ende u beson gjërave të tilla jo realiste. Zoti Maxhiri, unë ju falenderoj shumë për këtë përmbledhje me nota pozitive që na bët në këtë mbrëmje në Adis CNN. Faleminderit. Faleminderit për mundësinë.